Pak gjëra mbetën pa u dëmtuar të diele në palestrën e sporteve në kryeqytet në derbin Prishtina-Trepça. Janë 266 karrige, so kemi mujtë deri tashmë i vetëntu, janë rrëthojat, janë dyrt e hyrje salës. Në hallakamën mes grupeve të tifozëve, plisat e Torcida, ku u lënduan edhe polic, prokuroria ka iniciuar 3 raste. Sulm ndaj personit zyrtar, asgjësimi apo dëmtimi pasurisë dhe posedimi pa autorizuar i armëve. Anise të kryera në turn të organizuar si këtë herë dhe në të kaluarën, rallë personat përgjegjës për këto ngjarje akuzohen me huliganizëm, çka e ka rënë në sy Komisionit për parandalimin e dhunës në sport. Mos të kemi raste në të armën që të cilësohen veprat të qarta që janë huliganiste, të cilësohen si prishje e rendit të qetësisë publike apo të kualifikohen në vepra tjera që mund të jenë kundërvajtëse mbase jo edhe penale fare. Në tre prej gjykatave rajonale nga të cilat klani mori të dhëna, janë veç dy raste të huliganizmit. Një që u dënua me burgim me kusht në Prizren më 2021, e tjetri si vjet në Gjilan që enda s'ka hyrë në shqyrtim gjytësor. Edhe pse Kodi Penal i Republikës së Kosovës parashë këto lloj veprash penale, shumë shpesh personat që janë arrestuar apo që është ngritur një procedurë hetimore ndaj tyre, kanë shkuar prokurorët me veprat penale në të shumtën rasteve së ndaj personit zyrtar apo edhe lëndimit lehta trupore. Vepra penale, huliganizmi dënohet me burgim deri në 5 vjet.